përplasje e shpirtit. Më dukeshin se gishtrinjtë e mi shkërmosh një rokje që përplaseshin në shpirtin tim si gur të nxehur. Një muzikë e dhimbshme që u përhap në çdo damar të trupit, si rajet e një zemre që e ndalojnë vetveten. U zjatën krahët, derisa prekën shpirtin, si dy duar që kërkojnë thellësinë e një dashurie të humbur. Duar që ndalin kohën dhe bëjnë të ndihen pacicat e asaj që kanë qenë. Ato të qetat, ato të vështirat, që nuk gjejnë më prehje. Ti, ajo që ndalesh në kujtimet e mia, me eshtjen që flet më shumë se çdo fjalë. Në duar, unë mbaj çdo moment të humbur, si një varg të paplot, që i pret dielli dhe që i shambet nata. Një prekje e lehtë, si një shkëndi që ndezë errësirën, përplaset në shpirtin tim, ndërsa krahët e tu fluturojnë në ajër, si një zë i eshtur që thret, por që nuk është i dëgjuar nga askush, përveç nesh, përveç atyre që din të flasin pa fjalë.